Deputeti i njohur diagnostikohet me kancer dhe bën rrëfimin e trisht. E zbulova disa dit para dasmës së djalit. E vërteta është se takimi me realitetin ishte i dhunshëm. Deputeti i Demokracisë së Re në Parlamentin Grek, Theodoros Karaoglou, ka ndarë me miqtë e tij në rrjetet sociale problemin që po kalon me shëndetin e tij. Sipas medias, lajmin e ka konfirmuar veta i cili tha se pak ditë më parë është diagnostikuar me kancer. Siç përmend në postimin e tij, ai zbuloi rastësisht disa ditë përpara dasmës së tij, por nuk e ndau me askënd derisa u zhvillua ceremonia martesore. Diagnoza ishte kancer i hershëm në gjirin e djathtë. E vërteta është se takimi me realitetin ishte i dhunshëm, sidomos kur si fëmijë vogël kam përjetuar betejën e nënësime me këtë sëmundje të veçantë, sepse gënjeshtra e keqe, fjala kancer, është ndoshta fjala më e vështirë për t'u shqiptuar, por edhe kur e dëgjon, është prehur ai. Siç thekson deputeti, askush në fund të fundit nuk është i pavdekshëm, ndërkohë që nuk duhet të harojmë të bëjmë analiza parandaluese dhe të kemi nën kontroll shëndetin tonë.